Përshëndetje në zënës të dashur. Unë jam mentor Hajrizi, si më dhënës i gjuhës Shqipe. Edhe sot do të mësojmë për për emrat, por do të mësojmë për lakimin e për emrave të pacaktuar. Rezultatet e të nëzënit për këtë orë mësimore janë. Një veqorit kuptimore dhe gramatikore të për emrave të pacaktuar. Liston për emrat e pacaktuar. Lakon për emrat e pacaktuar. Fjalët kyç, për emrat të pacaktuar, lakim, gjini, numër dhe rasë teksti që duhet të punoni me të, është teksti mësimor gjuha shqipe, të dhe po ashtu është mirë ta keni edhe fletoren e punës. Hapeni librin bazë të nëzënsit në faqe në të djetë e pesë. Ledzo fjalin, qëfar është fjala e nënvizuar? Kto shënime të regojnë qartë se zorë të ketë rënë ndo kush në një gjendje më të mjerë. Fjala e nënvizuar në fjalin që sa po ledzuam është për emër i pacaktuar. Fjalët as një, gjithë, tërë, fare që të regojnë qenje ose sende në mënyrë të papërcaktuar janë për emra të pacaktuar. Kta për emra të regojnë frymorë ose sende në mënyrë të pacaktuar. Ktu do të flasim për rolin e për emrave të pacaktuar përmes shembujve që do t'i sjellim. Shembulli i, i parë. Arben, a pyet ti trajneri për mua? Në shembullin e parë duam të dim në pyet i një njeri i caktuar dhe i njohur dhe për këtë përdorim emrin trajneri. Shembulli i dytë. Arben, a pyetin do një për mua? Në shembulin e dytë, nuk i japim rëndësi të caktojmë se kush mund të ketë pyetur, por e lëm këtë të pacaktuar, prandaj përdorim për emrin e pacaktuar ndo një. Këtu do të bëjmë një listë të disa për emrave të pacaktuar dhe kujdes të posaqëmë duhet t'i kushtoni drejtë shkrimit të për emrave të pacaktuar. Unë kam vendosur disa për emra të pacaktuar që ne shpesh i përdorim në jetën e për E shumë nga ne i shkruajnë edhe gabim, por ju shikoni më vëmendje dhe të mos i shkruani gabim. Dikush, gjithkush, kushdo, gjithkush pra nuk ka fare zanorën e në mes. Gjithkush nuk ka ë. Tutje. Ndo njëri, një farë, as një. Gjithë shka, gjithë shka, besoj e keni parë ose e keni vrejtur edhe ju në për tekstit të ndryshme, që gjithë shka, ose e shkruajnë për emrin e pasaktuar gjithë shka, ose e shkruajnë për shembul me gjithë qka, ose e shkruajnë me qëllëzore. Por, për emri i pasaktuar, i shkruar drejt është pra gjithë qka, nuk ka ë në mes dhe shkruhet me që afrikate. Ju duhet ta dini që në gjuhën Shqipe nuk ka që të fort edhe që të but, por ka që që dhe ka afrikate, afrikate është që ja, që ju po e shenit të gjithë shka Pra, kjo dhe që dalon nuk janë të njëjta. Diçka, diçka shkruhet po ashtu me afrikate dhe me qëllim ka vendosur këtë shembuj. nuk shkruhet me qen qellzore që e përdorin shumë herë ë nxënësit gabim ose dikush tjetër. Diçka shkruhet siç po e shihni në ekran. Çdo, po ashtu, as çdo nuk shkruhet me qjellëzore, por shkruhet me afrikate, çdo. Gjithë gjithfarë njëri tjetër, njëri tjetri pra shkruhet me viz. Kur kush kurj Shocin, shoqin me viz e ka shumë e shumë për emra të tjerë të pacaktuar por kjo është vetëm një listë që unë e kam bërë për ta pasur ju jo më të lehtë që ta kuptoni se cilët janë për emrat e pacaktuar. Disa për emrat të pacaktuar, si njëri, njëra, të gjithë, të gjitha, ndryshojnë si pas gjinis. Një pies e tyre ndryshojnë si pas rasave, pra lakohen, të tila janë, ndonjëri dikush disa e shumë e shumë shembuj të tjerë që kanë të bëjnë me për emrat e pacaktuar. Do të lakojmë për emrin njëri dhe për emrin njëra. Emrore njëri, gjinore i e njërit, dhanore njërit, kalzore njërin, rjedhore njërit, Për të vazhduar tutje, me për emri njëra. Njëra emrore, gjinore i e njëres, dhanore njëres, kallzore njëren, rjedhore njëres. Pra kështu bëhet lakimi i këtyre për emrave. Mba një ment, në përgjisi për emrat e patsaktuar nuk ndryshojnë si pas numrit. Për të tyrë shtëpje, do të lakoni për emrat e patsaktuar ku shdo, se cili, se cila. Kjo është dëtyra për këtë mësim. Shpresoj të keni arritur që të mësoni së bashku me mua. Unë ju përshëndes dhe miru pafshim javën e ardhshë.